الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falënderimet dhe adhurimet i takojnë vetëm të Madhit Zot Xhelalushan. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i cili na mësoi të jemi të unifikuar dhe të bashkuar rreth dritës së tij binore, e na ndaloi të jemi të ndarë të përsosur në vetë. Vetëm ai është i plot fuqishëm dhe vetëm ai meriton të adhurohet e madhërohet. Për shëndetje tona të përzemërta ja dërgojmë njeriu me të dashur të njerëzimit, atë që Allahu zgjodhi mëshirë dhe u rrëfyes për të bërë mirësi, Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen dhe shokët e tij të sinqert, dhe mbi të gjitha ata të cilët me përpikri mundohen të haprojnë hapave të ti deri në ditën e gjykimit. Të respektuar xhamatin të pranishëm dhe ju besimtar të të qeni duke në ndjekur për mes kanaleve televizive. Vëllëzër e motra, kam kënaqësi dhe privilegj që në këtë ditë festive, në këtë agim të bukur, të përshëndes në përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimi dhe begatia Allahut qofshin mbi ju. Besimtarë të nderuar, sot është ditë feste gëzimi për të gjithë besimtarët musliman. Në këto ditë fisnike janë të që bashkojnë zemrat e të gjithë besimtarëve gjithandaj, kudo që janë, për të përjetuar me shpirt gëzimin e harrit dhe duke falenderuar Allahun për begatitë dhe të mira që ka na dhuruar. Kjo është fest që afron rreth sofrës familjet dhe të afërmit e tyre. E mbi të gjitha, festa Kurban Bajramit është këshillë dhe rëmbëtim i mësimeve dhe porosive binore, të cilat ndihmojnë besimtarin për organizimin e jetës në këtë botë, për të qenë paqëbar dhe të shpëtuar në botën tjetër. Kjo ashtu si që është fest në tokë, po ashtu është fest edhe në qiejë. Po, sepse krahas njerëzve festojnë edhe angjëj, krijesat të gjithë më shirëshmit Allah. Dijet në fili, dhe këtë kemi thënë edhe me herët, se festën e Kurban Bajramit e përbëjnë dy obligime themelore në Islam, haxhi dhe prerja kurbanit, të cilat janë obligim për të gjithë ata që Zoti u ka dhënë mundësi materiale dhe fizike për kryerjen e tyre. Haxhi është ndër pesë kushtet themelore të fesë islame, është i kategorisë farz, i cili kryhet me vizitën që i bëhet çadrës kibles muslimanëve në kohë të caktuar, në vend të caktuar, dhe duke i kryer disa rregulla e dispozita të caktuara. Besimtarët nga këtë bota gjatë kryerjes së haxhit lutin që Allahu t'ua falë mëkatet, duke kërkuar mëshirën Allahut për veten e tyre, familjen, të afërmit dhe për besimtarët në përgjithësi, nga se haxhi sjell unitet dhe harmoni. Allahu Xhelalushanu i mbledh njerëzit nga katër anët e botës, nga lindja dhe perëndimi, arabët dhe jo arabët, të bardhët dhe të tjerët, nga popujt të ndryshëm në vende të ndryshme, pa marrë parasysh pozitën dhe statusin e tyre shoqëror. Islami ka bashkuar në një vend të besojnë në një Zot, të pasojnë një profet, të drejtohen nga e njëta kible, të kryen të njëtat rituale, janë pjesë e një stafi dhe të gjërgjithë se bashku për një zë, madhërojnë Allahum duke thëmë. Lebejk Allahum e lebejk, lebejk e la shërike leke lebejk, inë lhamde, wal ni'mete, leke wal mulk,
le shërijtele. Të përgjigjem ty, o Zot, të përgjigjem. Ti nuk e rival, o Zot, vetëm ty të takon falënderimi, mirësia e pushteti, ti nuk e ortak. Hajëm është kuptimi jetës, mes dy veshjeve të barda që ne quajmë ihram, me të cilat nisë udhëtimin në vendet e shejta. Gjurmët e historisë të profetëve të njerëzimit kanë lëvizur në këtë vend, po thuaj se me të njëjtat hapa, ndoshta me të njëjtat lutje, donëse në gjurmë të ndryshme. Kjo i ngjani kuvendit e madh, i thirrur jo nga institucionet shtetërore apo ndërkombëtare, por nga krijuesit e saj ekzistence madhështore. Në këtë vend me shire fale, pavarësisht vendit prej nga vjen, se cili mundohet të marrë për vete bekimet, faljet, dashurinë për njëri tjetrin, për të shpërndarë me pas në vendin e tij. Me pas vjen dita Arafatit, dita më vlefshme dhe më e rëndësishme e vitit, vend i falës dhe i dashurisë, vend i shëntrizë dhe familjes dhe edukimit të brezave. Dita e Arafatit është dita më e mirë e vitit. Ajo është në ditën e 9 muajit Dhulhijhe dhe është transmetuar nga pejgamberi alayhi salatu wassalam të këtë thënë, agjerimi ditës Arafatit fshin gjinohet e dy viteve. Natyrisht, kjo vlenë për ata që nuk janë në haqë si puna jojë. Në këtë ditë Arafatit, Zoti qëndron para krijesave të tij dhe mburret para engjëjve. Transmeton Ebu Hurejra se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, Zoti mburret për para banorëve të qiellit, me haxhileret në Arafat, duke i thënë, i shikni robërit e mi, kanë ardhur të lodhur dhe të pluhnosur nga skajet e larta, jeni dëshmitarë se i kanë falë. Rashnan të Arafatit kumbon nga të këbire dhe të bjet e miliona haqileve. Ato kumbojnë në tokë e ndihen me përmallim edhe në qilë. Në këto momente ka që emocionuse nga qilë e zbret me shira e të gjithë me sheshme, si asë një ditë tjetër të viti. Pra ndaj i përgëzojmë ata që o ka mundësuar Zoti që këtë mërsi të ndihen në shpirtin e tyre. Besimtarët sot, me shumë se kur me par kanë nevojë për faljen e mëkateve nga Zoti Gjendëshon. Prandaj, haqë është mundësi e mirë që besimtarët e pastrohet për të fundimisht nga mëkatet e ti dhe në këtë mënyrë të filloj një jetë e re, jetë e cila shpije drejt shpresës, shpëtimit e jo në humbje e në shkatërim. Të nderuar besimtarë, vëllezër dhe motra, festa Kurban Bajramit ne përkujton nga dënimin e besimit, bindjes dhe dashuris ndaj Allahut mbi të gjitha lakmitë të kësaj bote, bile edhe mbi pasurinë dhe fëmijë tonë. Këtë sprovë e përjetuan edhe dy pejgamber të Allahut Gjendëshonu, Ibrahimi dhe Ismaili, babë e bie. Por që të dëdy vërtetuan se jo rasisht ishtë të zgjedurit të Zotit. Ibrahim a.s. tregoj nga dëshmërin që të krijoj djallin e ti të cilën Zotja kishtë falur në moshën e pleqëris. Dishka që për me dhe të ishte absurde. Por edhe nga dëshmëria e Ismailit a.s. ishte në nivel. Kurani e përshkruan në bisedin e tyre. O djallin im, unë kam parë në ndër të frijoj ty, shiko pra që ka me tënë ti. A i tha, o babaj im, punoj atë që urdhërohesh e ti do të me gjesh mua nëse tonë Allahu prej të durushme. Pra kjo ishte besimi, bindja Ibrahimit a.s. dhe kështu duhet të jetë, edhe bindja dhe devotshmëria jonë ndaj Zotit Gjendëshon. Të nderuar besimtarë dhe ju të rishikues, ne vazhdimisht duhet të falenderojmë Allahun e gjithë pushtetshëm.
i cili në mësoj që të presim edhe të vetë për banë bajramë. Fest kjo që është për plot me mëshirë, dashurin, humanizm dhe respekt njërzor. Ky manifestit djenë është të bukur arrijet edhe për mes prejës i kurbanit, naturisht nga ta që kanë nësi dhe për mes shpërdares për ata që kanë në burë. Nga se të shumë kërua që nga koha i Ibrahimit alayhiselam, duke dëshmuar për kushtimi, devotshmëria dhe besimi i palodhshëm i muslimanit. Mirë po, duhet ta dimë dhe të jemi të ndërgjeshëm, siç na mësojnë edhe mësimet e Kuranit fisnik, se tek Allahu xhelleshanuhu nuk arrin as mishi as gjaku i kurbanit, por arrin devotshmëria dhe përkushtimi besimtarit. Allahu në Kur'an në mëson. Nuk është as mishi e as gjaku i kurbanëve që arrin tek Allahu, por është përkushtimi dhe devotshmëria juaj që arrin tek ai. Sepse Allahu na ka bënë në shërbim kurbanin me qëllim që ta madhërojmë krijuesin tonë për udhëzimet e tij, që të jemi në rrugën e drejtë, të dashur e bujar, e në të njëjtën kohë plotësohet një nevojë edhe pasurohet soka skamnorëve, bonjakëve dhe të atyre që jenë të privuar nga pasurimi. Ne sot, për mes sakrificës tonë që do të bëjmë, do të mundësojmë që festën e Kurban Bajramit të gëzojmë edhe jetimet, skamnorët, njerëzit në nevojë. Të ndëruar me sëjtarë, pas gjatëm me shumë rëtë haqën të Kurbanit, po përshëndrohëm në një temë të një rëndësia të veçantë, e që është mirësi e Islamit. Mirësi e fesja të panumërta, njërë nga to është vlera e përmendjes e Zotit. Allahu i madhëruar në Kur'an familartë, në mëson. Me kujtoni mua me adhurim, që unë t'ju kujtoj juve me shpërblim, jeni falenderuës nda i meje, o me su bëmi më buës. Në ka ndodhur shpesh që në shtëpi tona të fillon muhabeti me fjallë të ëmbla dhe në fund, dikush të ndihet i të pruar. Pse ka kaq shumë ofendime mes njerëzve? Pse vuhemi kaq shumë nga traumat, stresat dhe pingarkesat nevore? Sekreti i kësaj anomalie është se ne flasim tepër e nuk e përmendim fare Zotin. Aty ku nuk përmendet Zoti, aty nuk ka harmoni, paqë e qetësi. Allahu i madhëruar në Kur'an fisnik ka thënë: e kush ja kthen shpinën udhëzimit tim, do të ketë jetë të vështirë dhe në ditën e kiametit do të arrijë gjallë të verdhur. Ai që nuk besoi do të thotë: Zoti im, pse më ngritë të verdhur kur unë isha në sy? Ai Allahu thotë: ashtu si harrove ti argumentet tona që ti ofruam, ashtu i je i harruar sot. Pra, përmendja Zotit është një nga format e adhurimit më të bukur. Është gjithashtu i lehtë, sepse Zotin mund të përmendë i pasur dhe i varfër. Kjo adhurim nuk do mjetë materiale, nuk do angazhim fizik, nga ana tjetër është adhurimi më i bukur sepse ka shpërblimin më të madhë. Njëherë pejgamberi alayhiselam u tha shokëve të tij: a e dini se keni një adhurim shumë të bukur, por që ju e harroni, vallahi është më i vlefshëm se sa dikush prej jush të jap florin në rrugë të Zotit. Shokët e pyetën: cili është kjo adhurim, o profet i Zotit? Pejgamberi alayhiselam tha: ta përmendësh Allahun. Fundja: ta përmendësh Zotin sa më shpesh. Përveç dhuntive tjera, kjo është ilaçi më i mirë për qetësimin e zemrës. Do të gjejmë prekje kënaqësi meritore. Në Kur'an është përmendur se nuk ka dyshim se në përmendjen dhe përkujtimin e Zotit vërtet zemra gjejnë prekje. Vëllezër dhe motra, mirësia tjetër
te cilinduot aš valiosime jų, aš besimį, durim ečendrušnėjim. Pengambėriui Muhammedi alaihi salatu wasalam thot, aš tečiu ditšime būna besintari, e gjithi jeta ti është në favor të ti, ne qovë se i vjen një e mirë, a i falenderon Zotin dhe shpërblehet për këtë, e ne qovë se ndodhë një fatkesi, a i duron për hirtë të Zotin dhe prapë shpërblehet për këtë fatkesi. Sa mirë këtë ishte jeta, si kur të kishte vetëm në gëzim, kinërsi, lumëturi, qëtësi, prejhe e harmoninë. Sa e bukur të te ishte kjo jetë, si kur të kishte në të vetëm njërës të mirë, që odhëzojnë për mirë, e që nuk bëjnë padrici, njërës që aduan të tjerve të mirën dhe asë njërës me ndonë për kjeqë. Sa e mirë të te ishte kjo jetë, si kur në të kishte drejci, liri, të mos kishte dhumë, të mos kishte imponim, të mos kishte luftra gjakderje, të kishte vetëm paqe dhe të mira. Pra, jeta është krijesë e Zotit dhe ecën vetëm si pas ligjit të Zotit. E mira dhe e keqja janë sfro prej Zotit e gjësis, por pak njerëzitin, vështërsia është prej Zotit ashtu si që është edhe lehtësia prej ti. Pasuria është sfro prej Allahut ashtu si që është edhe varfëria sfro prej ti. Allahu thëtë në Kur'anin familjar, e ne në shenë sprovë, ju sprovojmë me vështërsi e njërsi, dhe ju këthejhemi të ne. Prandaj, besimi është lëtumtia dhe dorata me madhe që ne ka dhënë Allahu Gjeleshanu, sepse në përgatiti që të bëjmë balte gjitha sprovave dhe stuhive që si e vrita. I dërguar i Allahut Muhammedi a.s. thotë, Zoti ja jep këtë dynja ati që dënë dhe ati që nuk dënë, ndërsa besimin ja jep vetëm ati që dënë, vëzër e motra. Mirësi tjetër është ëmbëlsia e besimit e imanit. E nesi radi Allahu anë të regonë se pejgamberi a.s. në dhënë, kushdo që ka në vetë vete këto tri cilësi, do të ndjenjë ëmbëlsinë dhe knërsinë e besimit. Të jetë Allahu dhe i dërguari i tij Muhammedi a.s. me dashur se çdo që tjetër. Ta doj tjetrin vetëm për hirë të Allahut dhe të urrej kthimin në mosbesim ashtu siç urrejnë të hidhet në zjarr. Pejgamberi a.s. i donte dhe respektonte shumë besimtarët. Punonte me ditë të tëra për të arritur ëmbëlsinë e besimit, që është kulm i kësaj bote dhe i botës tjetër. Prandaj i mësonte dhe nxiste shoket e tij për të arritur ëmbëlsinë e besimit me 2-3 fjalë të shkurta ose me pak fjalë. Besimi në Allah jep asnjë ndjenjë të knaqësisë saqë nuk krahasohet me asnjë knaqësi tjetër. Të ndjesh ëmbëlsinë e imanit, besimit, do të thotë të ndjesh rahatin në mendjen tënde. Të ndjesh ëmbëlsinë e besimit, do të thotë të ndjesh qetësi në zemrën tënde. Enesi radhiyallahu anhu tregon, dikush e pyeti pejgamberin alayhi salatu wasalam për orën e kiametit duke thënë, kur do të jetë kjo orë? Pejgamberi alayhi salam e pyeti, çfarë ke përgatitur për të? A i ju përgjigj, asgjë përveç faktit se dua shumë Allahun dhe të dërguarin e tij. Pejgamberi a.s. i tha, ti do të jesh me ata që i dua. Vazhdon dhënja profetike, ta doj tjetrin vetëm për hir të Allahut, të mos e duam tjetrin për interes, sepse sa do i madh qoftë interesi, ai do të mbetet i vogël. Ta duam vëllahun vetëm për hir të Zotit, do të thotë ta vizitosh atë, ti ja falësh gabimet dhe të qëndrosh afër tij. Të gjithë jemi njerëz dhe bëjmë gabime. Doniherë bëjmë gabime shumë të mëdha ndaj njëri tjetrit, por kur ta duam vëllahun ton, ta duam për hir të Zotit, atë duhet të kemi zemër të madhe,
duhet të faljen se Zoti e ka faljen më të madhe. Pjesa e fundit e thëlljes profetike është dhe të urrejt thimin në mos besim ashtu si që urrejt thidhët në zjarë. Shembullin më të mirë e kemi Ibrahimin a.s. Zoti këtë profet e sprovojnë me besim dhe me zjarën e kësaj dynjaje, sepse Ibrahimin a.s. me ditë se zjarën e kësaj bote nuk krahasohet me zjarën a heretit dhe pranojnë me kënaqësim më të madhe që të mbante të besimin dhe të udhej në zjarën e kësaj dynjaje. Ai nuk kërkoj ndihmë nga askush, ma di asë ndihme një Gjibrilit, por ai vetëm thoshte, me mjafton Allahu që është garantuesi më i mirë. Kurani e përshkruan këtë ndodhi që bëri shpëtim për Ibrahimin a.s. Allahu thotë në Kurani, po ne i thamë o zjarë, bëhu i ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin. Dërsa komentatorët e Kuranit duke komentuar këtë citat thënë, nëse Zoti nuk të ta kishte përmendur edhe fjallën shpëtim, Ibrahimi a.s. dhe të kishte vdekur nga i ftohti, pra kjo ishte kujdesi që Zoti të regonte për Ibrahimin a.s. Kur dikush e pyet Ibrahimin a.s. se cilat ishin ditët me të bukura që ke përjetuar në këtë botë, a i është përgjigj, tri ditë që jetova në zjarë. Vëzër të ndëruar besimtarë. A i është Zoti që i ka zjarët, mos e të Ibrahimin a.s. A i është Zoti që i ka frikës, mos e prej Ismailin a.s. është po a i Zot që i ka balenës, gëlltit e Jënusin a.s. Por mos e vretëtë. Vëzër e motra. Mirësi tjetër është besimi si qëtë në Zotin që jep shpresë për një jetë të mirë. E këtë vërtëton Zotin këtë në Kur'an familare ku thotë, e mos u dëpsoni fizikisht dhe mos u dëshproni shkirtrisht, dere sa ju jeni më të lartë, po që se jeni besimtarë të sinqerë. Dihet fare mirë se shpresa vjen prej Zotin, si kur të mos kishtë shprejsë nuk të kishtë fitore, sepse nuk ka fitore për humbje, po të mos kishtë shprejsa nuk të kishtë shërim, sepse nuk ka smundje pa dhimbje, po të mos eksiston të shprejsa nuk të arrije suksesi në këtë jetë, sepse nuk ka sukses pa vështërsi. E për ta lëgëruar këtë bikë, kur ani familartë në rëfën gjare në Zekerije s.a.s. që ishte një në moshë tukshëm të shlyër, ku në atë moshë si pas lëqitës e njeriut nuk mund të linë fëmi, mirë po edhe pse ishte në atë moshë, a i kur njëherë nuk e humbi shpresën për të pasur të rëshqimtarë. Dhe ju lutë Allahot me këto fjallë, Rabbile të dhërmi thërden, wa ente khairu l'walidhin, Zoti im, mos me le të vetmuar se ti je me një mirë të rëshqimtarë, pas gjithë të pujtë. Zekeria a.s. me bëri këtë dua, sepse kishtë shprejsit të besim të madhë të Allahu i madhërisha. Në gjarja tjetër është i Yunusit a.s. A jetoj në barku në valenës dhe duke qenë në erësiren e trefesht, i ju dritua Allahut me këtë fjallë. Fënada fi dhulumati an la ilaha illa ant, Subhanaka inni kuntu min al-zalimin. O në rësira a i tha, nuk ka Zot tjetër përveç teje, ti je i pastër, nuk e të meta, unë i bëra pa drejtësi i vetës. Këtë e tha Yunusi a.s. sepse ai kishte shpresë se zëri i tij do të dëgjohet të Zotit. Atë e dëgjoi Zoti i madhërisëm dhe ja pranoi lutjen, që buroi nga thellësia e shpirtit dhe zemrës e ti dhe shpëtoj. Të dashur me zemrëtarë, Zoti në bëftë bajram festën në zemrën tonë, festë në shtetit tona, festë për popullin tonë. Lusë Allahun që të mos këtë lotë të mërzia skundë në botë. I lutimi Allahun që të vetë të në gjejë me afer me Allahun, me afer me familje tona, me afer me njëri tjetërin. E lusim Allahun Gjellëshanu që haqinjeve tonë të apranojnë të gjitha lutët dhe i badetet
adhurime që po i kryen në tokën e shejt. Lusë Allahum të në këtë pranuar të banë, e lusë për lutjet tona dhe që të punë të mirë që kemi bërë për hirtë Allahut, gjellë shumë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.